Lindja një fëmijë është një ndër bekimet dhe dhuratat më të bukura që një femër sjell dhe merr në jetë. Si çdo periudhë e re, edhe lindja është një përvojë ndryshimesh që sjell mbi ngarkesë dhe përgjegjësi të mëdha tek nënat e reja. Depresioni pas lindjes është një periudhë që shumica prej nënave e kalojnë. E për këtë temë për televizionin Syri na foli sot më ulësisht psikologja Rina Shehu. Depresioni pas lindjes i prek shumicën e nënave të reja. Ne duhet ta dim që ardhja në jetë e një fëmije është gjë më mrekullueshme që një femër mund të përjetojë, mirë po janë disa prej tyre që i prek depresionin pas lindjes. Ekzistojnë shumë terma që përdoren për të përshkruar simptomat e ndryshme tek femrat të cilat kanë lindur. Janë disa faza. E para është baby blues, e cila gjatë 3 ditë deri në 5 ditë, janë disa simptoma të lehta që mund të themi. Është ndoshta pagjumësia, e kemi ndryshon në ritmi jetës, humbja oreksit, ndërsa ajo që ka vazhdon deri në 2 javë, që ne shohim që është pak më shqetësuese, atëherë fillojnë për depresionin pas lindjes. Depresioni pas lindjes mund të vazhdoj edhe me kohë shumë gjata, për muaj të tërë, mirë po mos harrojmë që depresioni pas lindjes mund të kapë një femër edhe gjatë shtatzanisë. Kështu që nuk do thot vetëm pas shtatzanisë që e kapë, mirë po edhe para. Ato simptoma më të shpeshta që janë është sepse femrës i ndryshon komplet ritmi jetës, e shet që ka diçka e re në jetën e saj. Disa aktivitete të cilat i ka bërë më përpara nuk i ka më. Disa simptoma tjera mund të jenë edhe përjeton stres, përjeton lodhje të shumta, është ajo që nuk din se apo e shikon bebën shumë mirë, apo bën diçka mirë, apo bën gabim. Mund të jetë edhe humbja oreksit, mund të jetë edhe shtimi oreksit, do të thonë mund të jetë edhe kundërta. Depresioni postpartum nuk është i njëjtë tek të gjitha nënat e prekura, ndaj edhe duhet të trajtohet në mënyra të ndryshme. Disa lloje të mjekimeve mund të kërkojnë ndihmë tek partnerët apo edhe tek ekspertët e kësaj fushe, shton Shehu. Nëse vrejmë që faza baby blues nuk ka kaluar dhe kemi filluar tek depresioni pas lindjes, domethënë që ka vazhduar më tepër se 2 javë, atëherë mirë kishte me qenë edhe këshillimi tek një terapeut. Në këtë rast tek psikologu. Apo është mirë me qenë edhe këto grupe të nënave të cilat formohen, që ndoshta i kanë përjetimet e njëjta dhe mund ta ndihmojnë njëra tjetrën. Mirë kishte me qenë që ne gjithmonë jemi mësuar të bëjmë gjërat vetëm. Mirë është ishte që të kërkojmë ndihmë tek tjerët, ndihmë tek partnerit, tek familjarët. Nuk është një gjë e keqe të themi që kemi nevojë për ndihmë. Profesionistët shëndetësor thonë se çdo nënë e re mund të përjetojë depresion pas lindjes dhe mund të zhvillohet edhe pas lindjes së çdo fëmije, jo vetëm së fëmijës së parë. Megjithatë, gjithmonë është më mirë të trajtohet me kohë.